Alo zusammen, jemi përsëri në Berlin. Po besoj që të gjithë ju që ndihni vazhdimisht emisionin Pasion e Profesion, e dini që jemi në Gjermani tash e sa kohë. Pra është muaji gjerman dhe ne po vazhdojmë udhëtimin tonë në Berlin. Unë këtu jam pranë kullës së televizionit të Berlinit, i cili njihet si një atrakcion turistik, se të gjithë vizitorët nga gjithë bota kur vinë e kanë së pari fiksionim të vinë dhe të shohin këtë kullën e televizionit. Ka pamje shumë të bukur këtu rreth meje, por t'ju tregoj edhe një fakt interesant se lart në atë kullë, pra gjendet një restorant, i cili bën një rrotullim çdo 30 minuta, por gjithashtu është një ndër 10 kullat më të mëdha, më të gjata në Europë. Vazhdojnë të na ndiqni sepse tash po vazhdojmë të pushojmë tek një restorant shqiptar këtu në Berlin. Shikues dashur, i tregova edhe më herët që do vim tek një restorant i një shqiptari këtu në Berlin, por jo restorant do si do jemi, me një restorant goxha ekskluziv kështu, që përpara ka qenë bar, por tash edhe Adriano mund të na tregu pak më shumë, sepse Adriano Hess është këtu bashkë me mua, është pronari i restorantit Casa Bellucci këtu në Berlin. Adriano, faleminderit shumë për kohën dhe që na pritët këtu. Përshëndetje, faleminderit edhe për vizitën. Është vërtet kënaqësi e madhe me qenë këtu dhe me pa për afër edhe Casa Bellucci. Po a mundesh më na tregu, ju tregova dhe shikuesve që më herët ka qenë bar, e keni pasur edhe restorantin, që tashmë ende keni, por që ndoshta na tregon ti më mirë historinë se si vendosët me bë këtë restorant kaq të bukur këtu. Faleminderit, kam filluar këtu, ka qenë bar nga viti 2021 deri vitin 2024, vitin e kaluar, dhe mbas 3 viteve erdhën vendim që ta ndroj konceptin e barit, ta bëj një restorant, sepse baret dhe, si të them, po ndrohen këtu në Berlin, scena e bareve dhe klubeve po ndrohen çdo herë, edhe në kohën e fundit nuk isha i kënaqur me konceptin që isha duke bërë, dhe erdhën vendim që ta bëj një restorant me një taras shumë bukur dhe shumë e keni ndje besoj atë nevojën që me bo një ndryshim që ja ka vlejt, sepse gjatë kohës kur edhe hyrëm në restorant për jetë parë, pam edhe shumë fytyra publike këtu. Po, ajo ka qenë arsyeja e parë dhe për atë arsye e kam erdhur në vendim të mirë se është vendi shumë ekskluziv, jemi në qendër të Berlinit, edhe kështu që mund të punojmë. Kur isha të bari, punojmë vetëm 3 ditë deri 4, tash punojmë deri 7 ditë, edhe kështu vendimi ka qenë shumë i mirë që e kam bërë. Po. Por e keni edhe restorantin ende aktiv? Po, restorantin tjetër afër këtu, 250 metra, restoranti është që nga viti 2010. Po, 2010, isha të vëlluar. Po çka e bën më të veçantë këtë restorant, Casa Bellucci, në krahasim me restorantet e tjerë? Besoj që edhe gjithë shikuesit që vinë e vizitojnë Berlinin, të kenë një arsye më shumë, përveç që është vendi shumë i bukur dhe është i nivelit më të lartë, të kenë edhe një arsye tjetër që të vinë këtu. E bën të veçantë, si shkërova më herët, ka filluar nga Bellucci restorant i vjetri që nga viti 2010, që kemi patë, ka qenë edhe një procedurë e gatë, që e kemi arrit këtë institucion që ka bo Bellucci tash, sepse kemi edhe ushqime shumë veçanta, edhe kemi klientë nga... E kur jemi të ushqimit, që bëni për zgjedhjen e menys? A mundesh më na tregosh edhe si e përshtatni atë me shijen e klientëve që vijnë?
Unë kam një sistem këtu që e përdorim kuzhinën italiane, moderne dhe jemi në fusion. Kemi edhe aspekte, detaje edhe nga kuzhina aziate. Ose sërin nga kuzhina japoneze, ndër kuzhinat më të mira jot, ekziston ose me vërtet kuzhina japoneze, edhe kështu kemi sa detaje i bashkangjitet kuzhina japoneze pak me kuzhinën italiane. Po cilat kanë qenë sfidat më të mëdha deri tash? Sepse është goxha një rrugtim i gjallë kështu nga viti 2010 dhe sfidat unë ja kam filluar që nga viti 2003 me restorantin e parë, po edhe ajo një procedurë shumë e gjatë. Po nuk ishte edhe shumë e lehtë, edhe unë kam dështuar me restorantet e klub, që nga viti 2009 kam dështuar me një klub dhe restorant shumë i madh, edhe që nga viti 2010 ja kam filluar nga zero, edhe deri këtë proces. Besoj që edhe ai dështimi ka qenë një mësim. Dështimi ka qenë shumë një mësim i mirë dhe jam i kënaqur që më ka ndodhur në vitin 2010 se kam qenë shumë i ri dhe kam marrë shumë gabime. Po që më ndodhi dështimi, krejt jeta ime ka ndryshu edhe nën pozitive. Një këshill që do ja japje dikujt që dëshiron me hap restorant. Këshilla e dikujt që do me hap restorant duhet ta mendoje shumë më mirë, do ta mendoje 100 herë, sepse restoranti është një proces shumë i gjatë dhe shumë i vështirë. Pika e parë që ky vetë i lindur dhe ka shumë aspekte që duhet me i përkutu dhe duhet me i caktuar se ke punë me njerëz, ke punë me personel, edhe problemi në stërsi për në ajo, që tek duhet të kesh në kontroll. Është një proces shumë i gatë. Dhe besoj edhe të kufizohet edhe koha me kalu me shoqëri, me familje, me gjithë të afërmit. Duhet me ditë që nëse je hap restorant dhe je në gastronomi, duhet me ditë se je 7 ditë i martuar me restorant. Po sekreti i suksesit? A se tregon ato? Punë. Adriano, faleminderit shumë, ishte vërtet kënaqësi, të vjen mirë.